Euromarket ka shpërndar çmimet e shorteut të fundvitit për fituesit në qytetin e Korçës. Ky ishte shorteu i 12 që kompania organizon për të shpërblyer klientët e saj. Kanë qenë gjithsej 35 fitues të 5 supermarketeve që ndodhen në qytetin e Korçës, të cilët ndajnë me ne arsyet pse zgjedhin Euromarket. Mes çmimeve kanë qenë edhe 5 kupona blerje në vlerën 100.000 lekë. Unë kam fituar çmimin e madh, 100.000 lekë. Faleminderit Euromarketit, jam një klient prej 15 vitesh, gjithmonë blen në Euromarketit. Kam fituar çmimin e madh, 100.000 lekë të reja, jam shumë i gëzuar. I ka çmimet shumë të mira, të lira, dhe stafi e shumë i mirë. I bëjmë se jemi të kënaqur atje, janë me çmimet të lira në krahasim me dyqanet e lagjeve. Edhe pothuajse të tëra atje ushqimet që janë ato, i marrim atje. Kemi fituar 500.000 lekë të vjetra. Edhe psonisim këtu se ne jemi korçar për qindra vjetë. Edhe ri plot, edhe ato shitset janë të sjellshme. Jam i klient e rregullt Euromarketit. I ka produkte cilësore me çmim të arsyeshëm, edhe personeli është transparent. Jam shumë e kënaqur. Jam fituese për herë të dytë. Para 3 vitesh kam fituar një biciklet, këtë ranë 100.000 lekë të vjetra. Në 1 mars të vitit 2015 është hapur supermarketi i parë Euromarket në qytetin e Korçës. Fal besimit të klientëve vit pas viti, Euromarket është kthyer në lider në tregun e Korçës dhe jo vetëm. Nga ky shorteu shpallën gjithsej 63 fitues. Euromarket, blerje zgjuar.